Zoti Dashefci, jo vetëm veriun e Kosovës, por me sa duket Aleksandr Vučić nuk po lë të qetë as preshevën e shqiptarëve. Shqipëri Marifi është shkarkuar nga detyra me dhunë si kurse e cilëson ai. Si pas jusha ka lidhje? Kjo nuk, unë mendoj që në aspektin e sigurisht ai përket Kosovës nuk ka lidhje dhe më lejoni vetëm që ta elaboroj shumë shkurt pse ka lidhje kjo me tër Ballkanin. Ushtria Serbe ose Republika e Serbisë atje tash 10 ose 15 ditë e fundit i ka ato ditët e ushtrisë të saja, mirë po ky president i asaj republike për fat të keq të tij dhe të gjithë Ballkanit, ai po don ta tregoj vetëm një forcë që ne jemi këtu, sot se jemi neutral, sot se ne nuk e sulmojmë në askënd, por në aspektin propagandistik don të tregoj që ne jemi këtu, që asgjë që është demokratike në Republikën e Kosovës mos ta suportoj, por ta sabotoj. Ai mbajti para ca dite në malet e peshterit atje ku jetojnë edhe malësorët shqiptarët dhe komunitetet tjera, 30 kilometra pra nga Republika e Kosovës, 3 ose 4 kilometra nga Republika e Malit të Zi, kurse në anën e pjesën veriore edhe nga Bosnia e Hercegovina, ai aty i tregoi ata dronët Shahed, ai i tregoi ata dronët sulmues, pra kamikaz të ti, ai i tregoi artillerin, por çka nuk tregoi. Ai deshi ti tregoi të gjitha. Dhe si shprehemi tash në aspektin e sigurisë? Në aspektin e sigurisë, kjo në të gjitha vendet e Ballkanit tregon një shqetësim dhe një vigjilencë, sepse ai po tregon diçka në aspektin ushtarak dhe shtrohet pyetja kujt po ja tregon ai këtë. Pra, shqetësim po, vigjilencë po, pasiguri po, por rrezik në asnjë mënyrë dhe në asnjë rast kur ma në Republikën e Kosovës. Unë kam thënë kështu edhe herën e kaluar në emisionin tënë të nderuar, sepse të respektoj shumë, por unë një ditë duhet të argumentoj këto disi. Këto që po i them, unë duhet të argumentoj sepse vinë nga fusha e kriminalistikës dhe nëse jam pa fakt, atëherë unë qka po mbetet, nuk duhet të egzistoj më në këtë branshë.